Adena se den a me delia me saki të shku me dhe profesi. Pik nas, veç e ka një zani në au, peç kush djallë, se në ranë shkije. Para, 83 vjetë e përbohën. E na sërën këtë ditë, vend se me vlerë men, vinë 3-4 shkije, një letë kështë në një furë dhe mërë, e rathakoj një shpi, e hinë, e brimë rëdë, e piskamë, e kërë zderë me thonë shkajti një mëjtë ati mbohë. E thëmë, bada, s'kam dash dikur atat partë, ishin kënë të ligjë, se si shumet në shkona, as dashtën atat për dëmë nasët. Edhe i kemi shti i vesh njesh. Shkallët e dhera. Dhe i kur dhe i me dëru kështu, bo? Ka mujtë 200.000 vetë kështu o mu kyshme. Kundra shkallë. Kundra... Po ku patërë, që së da së e ditës në shëjtë, për dhe djemë matë mirë për në jamë. Me dialogë, s'ka dialogë me pavesin. Gjithë mund shkavi pa besu, po. Kështu thoshte vllai Adem Jasharit, Hamz Jashari, njeriu i cili krah për krah me shokët e Ademit luftoi deri në vdekje. Dhe bashkë me ta ishte gjithmonë Daja Osman, njeriu i cili pashtu ra heroikisht me nipat e tij. Esante, Ademi, me dajën e tij dhe djalin, për nisëshin për në aksionet reja. Një ndarjen nga familja, ku ta dish sa do të ktheheshin gjallë. E nëna, duhet dalur për jashta që të përqafuaj me djalin, me vllain dhe me nipin e saj të dashur, me lulin. Natën e mirë. Natën e mirë.